sot është e enjte, java e 28 gjatë vitit liturgjik. Momenti i shenjtë. Lutja e përditshme. Jezus i dashur, po vi sot tek ti. Kam nevojë për afërsinë tënde. Dëshiroj të dua, sikur se ti më do mua. Kur mos më ndaft asgjë prej teje. Pak janë ata që e kuptojnë se çka do të mund të bënte hyi me ta, po të dorëzoheshin në duart e ti dhe ti lejonin që ti formoj hiri i ti, pa të thënë Shën Injaci. Lutem për hirin shenjë të rues që ti dorëzohem plotësisht dashurisë së hyjit. Jetoj në një rjetë të gërshëtuar me shumë marrëdhënie, raporte me natyrën, me njerëz, me hyjin. I vërej këto raporte dhe falenderoj për jetën që rjedh përmes tyre. Disa prej këtyre raporteve janë shtrembruar, disa janë ftohur, disa janë ndërprerë. Ndoshta për këtë arsye ndjehem e hidhruar, e zemruar, e zhgënjur. Lutem për dhuratën e pranimit dhe faljes. Kaloj e këtë kohë duke e përqëndruar vetveten për të dëgjuar atë që hyi, mund të jetë duke të thënë gjatë kësaj lutje, për të dëgjuar atë që gjallërohet në zemrën tënde. Mbylli sytë një moment, nëse je në dhomë. Ndërsa ri ullur me sy mbyllur, përdori këto ose fjalë të ngjashme. Ja ku jam, o Zotë. Ja ku jam. Kur të jesh gati, hapi sytë dhe lexo. Loto. Nga letra e Shën Palit Apostull, drejtuar Romakëve, kapitulli i 3, rreshtat 21-30a. Tani veç pavarësisht nga ligji, u dëftua vepra shëlbimtare e hyjit, e dëshmuar prej ligjit e prej profetove. Vepra shëlbimtare e hyjit, me anë të fesë në Jezu Krishtin, për të gjitha ata që besojnë pa farë dallimi, sepse të gjithë mëkatuan dhe u përjashtuan nga lumturia e hyjit, e me hirin e ti, të gjithë e fituan falas drejtsin, në sajet të shpërblimi që bëri Jezu Krishti. Ato hyje caktoj të jetë në sajet të fesë, fli pajtuese me anë të gjaku të vetë. Deshi kështu të tregoj drejtsin e vetë, sepse i la pandëshkuar mëkatet e mëparshme në kohën e durimit të vetë. E në kohën e tashme, e dëfton drejtsin e vetë për të qeni drejtë
e për të shfaqësuar atë që është në fenë e Jezusit. A ka pra arsye për të krenuar? Kurse si, në saje të cilit ligj, në saje të veprave, jo, por vetëm në saje të fesë. Sepse ne mendojmë se njeriu shfaqësohet me anë të fesë, pa veprat e ligjit. A thua hyi është vetëm i hebrejve? A nuk është gjithashtu edhe i paganëve? Po, edhe i paganëve, sepse është vetëm një hy. Ai do të shfaqësoj të rrethprerët për arsye të fesë e të parrethprerët me anë të fesë. Drejtësia e hyjit duke të jetë një nocion tërsisht i turbullt. Të gjithë të barabart, askush nuk paguan për atë që meriton. Të gjithë ne në marrjen e një dhurate. Një dhurat hiri. Çdo të thot për mua dhurata e hirit të hyjit, a mund ta pranoj? Ndoshta i kam tashmë të njohura të gjitha këto terma: drejtësi, hir, shpengim. Ato më dalin leht nga gjuha, janë pjesë e kulturës sime. Ndoshta më duhet të kërkojnë nga Zoti dhuratën për t'i parë, për t'i ndjerë ato në një mënyrë krejtësisht të re. Kur ta dëgjoj përsëri fragmentin biblik, mund të dëshiroj të aplikoj një qëndrim fizik të pranimit, ose të paktën të hapur, duart e hapura, krahët e hapur, për ato që po më vihet për para, dhe të lejoj që këto fjalë të turbullta të më lajnë. E dëgjoj edhe një herë fragmentin biblik me mend e zemër. Nga letra e Shënpalit Apostull drejtuar Romakëve, kapitulli i 3, rreshtat 21 deri 30 a. Tani veç pavarësisht nga ligji, u dëftua vepra shëlbimtare e hyjit, e dëshmuar prej ligjit e prej profetove. Vepra shëlbimtare e hyjit, me anë të fesë në Jezu Krishtin, për të gjitha ata që besojnë pa farë dallimi. Sepse, të gjithë më katuan dhe u përjashtuan nga lumturia e hyjit, e me hirin e ti, të gjithë e fituan falas drejtsin, në sajet të shpërblimit që bëri Jezu Krishti. Ato hyje caktoj të jetë në sajet të fes, fli pajtuese me anë të gjaku të vetë.
deshi kështu të tregoj drejtsinë e vet, sepse i la pa ndëshkuar mëkatet e mëparshme në kohën e durimit të vet. E në kohën e tashme, e dofton drejtsinë e vet për të qenë i drejt e për të shfaqësuar atë që është në fenë e Jezusit. A ka pra arsye për t'u krenuar? Kurse si, nësa e të cilit ligj, nësa e të veprave, jo, por vetëm nësa e të fesë, sepse ne mendojmë se njeriu shfaqësohet me anë të fesë, pa veprat e ligjit. A thua hyi është vetëm i hebrejve, a nuk është gjithashtu edhe i paganëve? Po, edhe i paganëve, sepse është vetëm një hy. Ai do të shfaqësoj të rrethprerët për arsye të fesë e të parrethprerët me anë të fesë. Ne e dim që Zoti e do çdo person dhe madje të gjitha gjërat. Zoti do gjithçka në univers. Zoti e do çdo yll, çdo planet, çdo shkëmb, çdo pem, çdo kafsh, çdo person. Zoti të do. Ti je plotësisht i dashur nga Zoti. Ti je aq i dashur sa që Zoti dëshiron të kaloj përjetësinë me ty. Kjo mund të duket shumë e mirë për të qenë e vërtet, dhe për këtë arsye është e vështirë për t'u pranuar. Lejoj këtij Zoti të të shikoj tani me dashuri. Në përmbyllje të këtij reflektimi, i kërkoj Zotit të më ndihmoj të zbuloj më shumë se kush është Zoti në të vërtetë. Faleminderit o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtyre momenteve të kaluara vetëm me ty. Dietarët e ligjit me të cilët përballej Jezusi e përdornin ligjin si armë kundër të tjerëve për të mbrojtur veten e vet. Kjo i parandalon të tjerët për të hyrë në mbretërinë e hyjit. E pyes veten, a mos jam e robruar nga ligjet që veti kam krijuar?
A e kaloj kohën duke u shqetësuar për pozitën vetjake para Zotit në vend që të jetoj një jetë dashurie. O Zot, ti e qelësi i diturisë, bëj që të rritem në urtësi, duke të kundruar ty çdo ditë, si dhe që të shërbej të tjerve në emrin tënd. Ati ynë që je në qiell, u shenjë troft emryt, ardhë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.